Kryeministri Edi Rama ka vlerësuar ecurinë e procesit të legalizimeve, duke cilësuar si shpres plot për qytetarët, të cilve si pas ti, u është rikthyer besimi tek shteti. Gjatë një takimi të zgjeruar ndër institucional me drejtues e përfaqësues të ministrive dhe agjensive të lidhura drejt për drejt me procesin e legalizimeve, Kryeministri Vulioni Duke se problematika e deridhjeshme shkaktuar nga mungesa e koordinimit midis institucioneve, ka sjellë penalizimin e qytetarëve duke i hapur rrugë korrupsionit në çdo nivel. Kjo ka sjellë një penalizim të tmerrshëm të qytetarëve, një çorganizim të organizuar në tërsi vetëm nga orvajtjet për korrupsion në çdo nivel. Kryeministri vlerësoi reorganizimin që u bë Aloiznit duke e sjellë më pranë qytetarëve si një domosdoshmëri për të paraprirë këtë proces të rëndësishëm për shoqërinë. Ai theksoi domosdoshmërinë e bashkëpunimit të Aloiznit me zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme dhe agjencinë e kthimit dhe kompensimit të pronave. Nga 1 marsi i 2014-s ka filluar dalja në teren e ekipeve që do të përfundojnë përgatitjen e dosjeve. Vetëm në këta 3 muaj janë kryer 11.300 procedura të reja. Jemi këtu për t'i dhënë një sens gjithë kësaj historie dhe për të kuptuar që ka një rol çdo njëri nga institucionet që janë këtu sot të përfaqësuar. Në takim ka folur dhe ministra e Gjermanisë, e cila vlerësoi si përmbushjen e një prej angazhimeve më të rëndësishme të programit qeverisës, miratimin e ligjit për legalizimet falas.